Unë mendoj që përgjegjësia politike edhe mbi gjitha përgjegjësia morale është e para. Përshëndetje, mirë se vini në këtë kënd të intervistës, siç jemi mësuar për diskutuar për tematikat të cilat nuk gjejnë gjithmonë hapësirën në mediat tradicionale. Është paradoks kur flasim se do duhej që klasa politike ta dëgjonte zërin e qytetarëve, por është bërë një ritual i cili dëgjohet vetëm një herë në 4 vite, kur bëhet fjalë për votat dhe për zgjedhjet. Megjithatë, përballë një klase politike, por edhe një qeverisje që duket se është larg dëgjesës së qytetarëve, kemi raste specifike, si rasti i deputetit Erion Braçët, të cilin e gjejmë në terren, nuk ka hequr dorë, dhe pse ka 3 dekada në këtë fush, po themi. Ka vlerë kjo ftesë sepse shpesh kontaktoj deputete dhe po themi pjesë të qeverisjes për të patur një bisedë si kjo e jona dhe marr refuzim. Dua të falenderoj që ke qenë i gatshëm. Janë të zënë shumë? Nuk më japin sërime, janë gjithmonë të pamundur për t'i kontaktuar. Kështu që dua ta ndaj me publikun që ke qenë i menjëhershëm për të përballur të gjitha ato diskutime që do të bëjmë sot bashkë. Mbase, kur ka angazhime, edhe mund të ndodhi kështu, po e gjen kohën gjithmonë. Kjo është javë e gjelbër, nga hëna deri në të hënën tjetër është javë e gjelbër, parlamenti është pushim, siç e shihni. Unë ka marrë mëzyrë për juve sot, se normalisht duhet isha në zonë, duke takuar njerëz, po e gjen kohën gjithmonë për të përgjigjur. Për më tepër për problematika të komunitetit që ashtu siç thatë ju nuk gjejnë vend në median tradicionale. Duhet ju pyes sepse ju kam parë në çdo ditë që unë përshkruaj për shkuar në punë, janë të rralla ditët që nuk ju shoh duke lëvizur në këmbë, edhe tek njësia juaj, për shkak se aty rrotull eci dhe unë për shkuar në punë, dhe ju takoj ose ju shoh duke patur bisedime me qytetar, herë me një komunitet më të vogël, herë tet-a-tet, por ju kam ndjekur edhe në fushatën e 11 majit, me një grup të vogël që keni lëvizur gjithandej në fushat. Por keni qenë për shumë vite në një zonë tjetër, pak më rurale, po themi, siç është Divjaka, dhe dua të pyes në syrin tuaj cilat janë problematikat që po sheh sot tek njësia 5, një njësi e madhe në kryeqytet, e rëndësishme, në raport me ato që keni parë për vite në zona që janë pak më larg kryeqytetit dhe që problemet janë edhe më larg vëmendjes. Ashtu është, njësia 5 është komplet i dërgjë, me 120.000 banor, që janë shumë më tepër se sa Berati ku unë kam qenë edhe drejtues politik, po edhe deputet, se sa Divjaka po është një bashki e vogël, apo se sa edhe 4 njësi të tjera administrative në bashkinë Lushnjë që ishin pjesë e gjithë përgjegjësisë time politike në 12 vitet e fundit, ato të tjera në 18 vitet e fundit e kështu me radhë, në 18 vite më përpara e kështu me radhë. Problematika atje në zonën rurale lidhet patjetër me prodhimin bujqësor dhe blegtoral, nevojat që ka fshati për të prodhuar, si çdo sektor tjetër prodhues, edhe ai sektor kërkon financime, veçanërisht në infrastrukturë. Fjala bie nëse ne një fabrike këtu në Tiranë, në Durrës, e kudo tjetër, i çojmë rrugën, i çojmë energjinë elektrike e kështu me radhë, ujin pa diskutim, i marrin mbetjet e tjerë. Edhe zonat rurale kanë nevojë për këtë lloj infrastrukture që shpesh nuk e gjejnë. Do të luftuar shumë për t'ia çuar këtë infrastrukturë, veçanërisht atë që lidhet me energjinë elektrike. Sot të kesh një serë ke të domosdoshme energjinë elektrike në atë serë, sepse normalisht do t'ulesh kostot sa më parë. Sot, nëse do të vaditësh e ke të domosdoshme një pompë, nëse uji nuk vjen me vetërrjedhje deri në parcelën tënde, dhe natyrisht do që ta marrësh me kosto sa më të ulët dhe të duhet energji elektrike kështu me radhë. Pra, problematika është sa në aspektin e prodhimit bujqësor dhe blegtoral, sa edhe në aspektin urban, ta themi, pavarësisht se ajo është zonë rurale. Ata ka nevojë për një rrugë lagje me kanalizime të ujëve të zeza, me kanalizime të ujëve të bardha, me asfalt në fund fare, me ndriçim, pra me llampa ndriçuese për periudhën e errësirës e kështu me radhë. Ka nevojë për dezinsektim, siç është Divjaka që ka një hall shumë të madh, edhe kur shkon në fushë për të prodhuar e ku insektet nuk të lënë të punosh.
edhe kur del lëviz në qytet, në zonën rurale, në park, e kështu me radhë që ka nevojë për prap edhe për këtë disinsektimin. Pra janë problematika të mëdha. Por këto problematike nuk i kemi parë të shpërfaqen në parlament. Dhe unë jam shumë e vëmendshme për të parë diskutimet në parlament. Jo, dua të veçoj pjesën dhe do ta diskutojmë pjesën tuaj, po flasim për gjithë klasën. Shiko, varet se si e modelon veten si deputet në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë. Mund ta modelosh veten, e kam bërë dhe unë. Tani nga largësia e 30 viteve natyrisht jam përpishman. Por mund ta modelosh veten edhe në një pozicion të ashpër për kundërshtarit, konfliktual, vazhdimisht, po edhe në aspektin tjetër tallës, fyes, e kështu me radhë. Po mund ta modelosh veten edhe në funksion të asaj që ti përfaqëson dhe ti bën në territor. Gjithmonë varet se kujt i flet. Në qoftë se do t'i flasësh kundërshtarit, po bie në të rrëmben gjë, edhe bie në konfliktualitet dhe në një gjë që është krejt banale, por që s'ka asnjë lloj interesi për atë tjetrin që është edhe të ka votuar ty atje poshtë në territor. Ama në qoftë se do t'i flasësh atyre atje, përgjithsisht nuk shikon më se kë ke në sallë. Kë ke kundërshtar, kë ke përballë, e kështu me radhë. Por e ke vëmendjen vetëm tek ata njerëz. Por që të flasësh për ata njerëz, duhet shkosh t'i takosh. Në qoftë se nuk i takon, nuk kupton asgjë. Unë bujqësinë nuk e kam, edhe blegtorinë nuk e kam mësuar në shkollë. Unë bujqësinë dhe blegtorinë i mësova në Berat, në Lushnjë, edhe në Divjak. Nuk e kam mësuar në shkollë. Unë në shkollë mësova bankat, mësova financat publike, e kështu me radhë. Por bujqësinë e kam mësuar atje. Flas për bujqësinë me gjuhën e atyre njerëzve atje. Mund të ketë plot pedagog të Universitetit Bujqësor etj. Që mos ta gjejnë veten fare në ato që them unë. Sepse unë nuk jam ekspert, nuk kam studiuar për atë gjë, e më radhë, po duhet ta gjejnë veten tek ato që bujqit thonë. Kështu, kjo vlen edhe për ministrat, kjo vlen edhe për zëvendësministrat, kjo vlen edhe për drejtorët e agjencive e kështu me radhë. Pra, parlamenti duhet të nxjisë komunikim, marrëdhënie, debat, dialog, po që lidhet me ata njerëz që votojnë. Ju kam parë në disa raste, po ua citoj gjatë kohës që ju kam edhe vëzhguar në parlament, kur kemi patur ankesa për Ministrinë e Financave që nuk ju jepte informacion, ka patur raste që jeni përplasur për rastin e sporteve. Është një gjë, informacioni është një gjë jetike. Po, dhe dua t'ju them, ligji 119/2014 thotë që aksesi ndaj informacionit duhet të jetë për çdo qytetar. Tani kur një deputet i Republikës së Shqipërisë ankohet publikisht për një informacion, çfarë mund të them unë si gazetare që kërkesat për informacion nuk kthehen, po çfarë duhet themi për ato qytetar të cilët nuk e aksesojnë dhe pse e kanë këtë drejtë? Unë nuk di se e ruaj vazhdimisht veten të jap këshilla të tjerëve se çfarë duhet bëjnë edhe se si duhet ta bëjnë. Unë për veten insistoj. Për shembull, drejtori i tatimeve mund të ketë atje për një çështje. Mund të ketë 4 muaj letra të mijat. Keni marrë përgjigje? Jo, informacionin që unë i kam kërkuar nuk e ka sjell. Natyrisht unë e di pse nuk e ka sjell. Unë e di pse ai informacion nuk mbrin tek unë. Është shumë e thjeshtë. Por kam gjetur një rrugë tjetër. Kam pyetur në institucione të tjera dhe natyrisht kam marrë thuajse të njëjtin informacion që duhet ta sillte ai. Natyrisht nuk mbaron me kaq. Unë do të kem një interpelancë në datën 2 prill, se në funksion të kësaj gjëje ose interpelanca derivoi për shkak të mungesës informacionit marrë nga drejtori i përgjithshëm i tatimeve apo drejtoria e përgjithshme e tatimeve. Kishte të bënte specifikisht me operacionin për sigurinë ushqimore dhe për fiskalizimin në sektorin e blegtorisë. Dhe normalisht, diferencat që ndodhin në këtë proces bëjnë të kuptosh që ky operacion ishte klientelist, i targetuar për të larguar nga tregu një segment të tij që është shumë i rëndësishëm, siç janë baxhot e vogla, pra që janë segmenti i tregut midis blegtorit prodhues edhe fabrikave të mëdha. Me fokusin e posaçëm për të çuar të gjithë qumshin e blegtorëve tek fabrikat e mëdha dhe me çmimin që fabrikat e mëdha, si grumbulluesi i vetëm në këtë rast, diktojnë bifermerin. Dhe prekin qytetarët drejt për drejt. Unë e doja informacionet drejtorisë tatimeve për të kuptuar sjelljen e oficerëve të policisë tatimore apo
inspektorëve të tatimeve në raport me këtë gjë. Jam i bindur që operacioni ka qenë klientelist, i targetuar për të goditur këtë fashë të mesme, dhe që ka sjellë si pasojë nga janari e këtej ulje të çmimit të qumshit tek bujku, pra tek blegtori, nga 550 lek në 42, 43, 44, 45, që është sot apo deri në 47 ai që është qumshi më i mirë me përmbajtjen hydrore më të lartë në treg. Pra, është një informacion që unë nuk e dua për konsum timin, as për t'i bërë keq drejtorit përgjithshëm të tatimeve, as për të dhënë siklet ministrin e financave në këtë rast, ministrin e bujqësisë në seancën që do të kemi në parlament e kështu me radhë. Jo fare, nuk e kam për këtë. Ajo që mua më intereson është ai blegtori atje më tanë, dhe në fund fare edhe konsumatori fundor që jam unë, jeni ju, është zotëria, janë të gjithë që duhet konsumojnë pikërisht nga ky produkt. Thëm këtë, e vetme gjë që unë mund të them është mos hiqni dorë. Kërkojeni atë informacion pambarëmisht derisa ta merrni, dhe nëse institucionet publike nuk ju përgjigjen, po ka dhe gjykatë e cila duhet vendos për të detyruar institucionet të japin informacionin e kërkuar nga një qytetar, nga një gazetar, nga një deputet e kështu me radhë. Po ju sjell një rast kur përgjegjësia do të duhet paktën në gjykimin tim të ketë dhe përgjegjësi politike. Për shembull, po sjell fondet e IPARD-it janë të bllokuara, janë po ashtu drejt për drejt të lidhura me qytetarët, me njërin nga dy sektorët, që është ekonomia, që është bujqësia, që janë më të rëndësishmet në vend, lidhet ngushësisht me turizmin, ku ne kemi fokusuar gjithë vëmendjen. Dhe shohim një lloj përgjegjësie penale për shkak të gjithë asaj që po hetohet e gjitha, por nuk kemi një përgjegjësi politike. A mendoni se duhet të ketë dhe përgjegjësi politike? Po unë mendoj që jo vetëm penale? Unë mendoj që përgjegjësia politike edhe mbi të gjitha përgjegjësia morale është e para. Që do të thotë, në momentin që jo bësh subjekt, objekt i një abuzimi, por në momentin që ti dështon, realisht dështon, ke marrë përsipër drejtoresh një sektor dhe ke dështuar. Po patjetër që përgjegjësia politike dhe përgjegjësia morale përkundrejt qytetarëve, po edhe ndaj atij që të ka emëruar në detyrë, ndaj atij që të ka votuar për ta marrë atë detyrë, për ta ushtruar atë detyrë, duhet të jetë e para. Dhe akti më normal të themi në një demokraci, në Europë ku ne jemi edhe duam të bëhemi pjesë edhe antarë, është dorëheqje. Pra, në këtë aspekt, kjo duhet të ndodhi. Ore, dështova. Unë në 2021 më munguan ca vota në atë zonën time të përgjegjësisë. Edhe pavarësisht se u votova më shumë se çdo kandidat tjetër për deputet në qarkun e Fierit, trokita tek kryeministri, që ishte në atë rast edhe punëdhënësi im, unë isha zvendësi i tij, ai ishte kryeministri, trokita atje dhe i thash në shtator bëj llogarit pa mua. Pse unë mbaj përgjegjësi për atë rezultatin atje. Nuk kishte të bënte me punën e përditshme që unë bëja këtu si zvendës kryeministër, jo fare. S'kishte të bënte me atë. Çdo detyrë që unë kisha marrë përsipër si zvendës kryeministër, nisej të bëhej në 6 mëngjesit dhe mbaronte në orën 22 darkës dhe i qëndroja punës. Sot jemi në një realitet kritik. Por politikisht natyrisht që kishte një lloj përgjegjësie. Dhe tjetri thot, po nuk mbajta dot rezultatin që kisha. Nuk bëra dot punën që më ngarkova. Nuk pata dot rezultatet që unë mendova apo ti prisje ditën që më emërove. Në këtë moment, okay. Baron, kaq është. Ky është standardi që do duhet të përjetshëm. Nuk je i përjetshëm. Kaq është, më kaq është. Po vetëm pak ditë më parë, pam që aty ku pretendojmë, pra parlamenti që tjetë një instrument kontroli dhe mirë funksionimi, në fakt po kthehet në një formë beteje personale. A ishte rasti i zonës Balluku, po themi, mundësia për të... Më vjen mirë që ma bët të pyetje. Mundësia për t'ikur nuk kam folur kërkund, edhe po ja u jap juve këtë përgjigje. Shikon, unë nuk e pash çështjen, edhe pastaj shqyrtimin në parlament si një çështje personale, individuale. Po t'ishte si çështje personale, unë nuk do dilja nga shtëpia. Po fare. Për dy arsye. Për mënyrën se, edhe kjo është ngushtë personale e imja, për mënyrën se si janë sjellë me mua, veçanërisht nga dhjetori, kështu i bie, nëntor dhjetori 2024-s e në vijim gjatë 2025-s,
edhe gjatë fushatës elektorale këtu, edhe pas fushatës elektorale këtu. Pra kjo është njëra anë, ishte ejmja e brendshme, dhe e dyta anë, nëse do të shkojmë në çështje personale, radha e çështjeve personale tek unë nis nga njerëzit e zakonshëm. Nuk nis nga personi kryeminist, personi zënës kryeminist, personi kryetar bashkie apo personi deputet. Nuk nis. Jo, nis nga njerëzit e zakonshëm e veçanërisht tek ata që janë shërbyes publik. Thëm këtë, arsye pse unë vajta në parlament, ka të bëjë me një parim shumë të rëndësishëm kushtetues, që ka të bëjë me liritë të drejtat themelore të njerëzit, e në krahun tjetër, brenda tyre, me parimin me dy parime shumë të rëndësishme, një proces të drejtë, të paanshëm, efektiv dhe profesional, qoftë ky penal, qoftë ky civil, dhe në krahun tjetër me parimin shumë të rëndësishëm prezumimit pafajësisë. Që të ndodhi në këtë vend kjo gjë, duhet që dalë dikush e ta sjellë në vëmendje, pikërisht t'i sjellë në vëmendje. Pikërisht dy element dhe po e përsëris, jo për ofiqarët, po për ata që janë njerëz zakonshëm këtë vend. Unë di raste personale, individësh që kanë 2 vite në burg, dhe janë 2 vite në burg me një paragraf që nuk i kalon 4 rreshtat. Pa kemi të drejtë të pyesim pse sot? Të lutem, pa prova, pa fakte, dhe në kushte shumë të vështira burgu, 2 vite, para burgim. Dhe akoma nuk kanë dalë në proces gjyqësor. Dhe çfarë ishte zotëria? Punonjës, shërbyes publik i shtetit. E ka nisur që i vogël, me armë duke shërbyer shtetit në luftë me bandat, dhe përfundoi për arsye shëndetësore, edhe profesionale, përballë një kompjuteri ku bënte punën e punojësit e migracionit. Dhe e kuptoni, ky njeriu ri në burg, e gjithë puna e tij është në atë kompjuter. E kanë marrë, e kanë zbërthyer kompjuterin, e kanë parë, kanë verifikuar çdo gjë, dhe ai vazhdon të rinë në burg. Po pse nuk ndodhi kjo kur kemi në këto raste, po ndodh, më duhet të jemë mosbesues. Duhet të shpjegoj veten time. Një funksionar. Dhe për ta lidhur dhe me atë që ju thatë, edhe për një përgjegjësi politike. Shiko, unë kam qenë një ndër deputetët më të zëshëm në mbrojtje të drafteve paraprake të reformës në drejtësi. I kam mbështetur, kam bërë gjithçka, publikisht, janë konfliktuar në parlament, janë konfliktuar jashtë parlamentit tjerë me radhë për ta çuar deri në fund atë që unë nis, atë reformën në drejtësi. Dhe keni parasysh një gjë që brenda një qenie të tillë, kur has në raste të tilla flagrante, të qytetarëve të zakonshëm të këtij vendi, të shërbyesve publik të zakonshëm të këtij vendi, është mu këtu brenda një betejë shumë e madhe. E kam mbrojtur këtë reformë, por po vjem përballë këtij deformimi. Çfarë duhet bëj? Duhet i bashkohem korit kundër reformës në drejtësi? Jo, nuk e bëj këtë gjë. Dhe s'kam për të bërë asnjëherë. Edhe partia ime vendos, jo, nuk i bashkohem korit kundër reformës në drejtësi. Nuk do i bashkohem asnjëherë. Ti bashkohem korit kundër prokurorëve, gjyqtarëve që janë në detyrë etj me radhë. Jo, nuk e bëj dot. Po kartoni për ta frenuar. Të lutem. Ama në krahun tjetër, po patjetër që edhe unë duhet isha më i zëshëm në aspektin për cilin ju fola, në mbrojtjen e lirive dhe të drejtave të qytetarëve, në mbrojtjen e lirive dhe të drejtave procedurale, në një proces civil apo në një proces penal, në mbrojtje të lirisë, në mbrojtje të parimit të prezumimit të pafajësisë, që është një parim bazë për vendosur barazimin midis palëve në një proces. Thëm këtu. Tani të vim tek vota që është perceptuar dhe është hera e parë që unë has lëviz në rrugët e Tiranës dhe më ndalojnë njerëz, më thonë pse votova. Jam munduar të bëj këtë shpjegim, po në kushte rruge, dhe më thonë sa mundësi ke në rrugë. Dhe natyrisht ka njerëz që nuk e kuptojnë këtë gjë, ka njerëz që edhe nuk e pranojnë këtë gjë. Por thash votova për të sjellë në vëmendje pikërisht këtë faktin tjetër dhe për të sjellë në vëmendje ata qytetarët e zakonshëm që vuajnë para burgimin, cënimin e lirive të tyre, cënimin e parimit të prezumimit të pafajësisë dhe cënimin e parimit të barazisë midis palëve në një proces, në kushte burgu, pra po e përsëris në kushte burgu, që duhet jetë fokusi kryesor në rast se ne duam të bëjmë rregullime të cilat shtojnë garancit për qytetarët e zakonshëm
në raport me organet e reja drejtësisë, apo në tërësi me organet e drejtësisë. Do t'i kthejmë dhe njërë qytetarëve, se kjo ka qenë edhe arsyeja kryesore e intervistës, për të thënë tashmë një paradoks. Folëm për të gjitha ato momente që duhen dëgjuar dhe që nuk dëgjohen nga klasa politike. Megjithatë kemi edhe një paradoks që vjen nga shoqëria dhe nga qytetarët. Javën që kaloi kishte 2 protesta të paralajmëruara, një protestë nga një parti politike dhe një protestë nga qytetarët për rritjen e çmimit të naftës. Dhe për fat të keq konstatoj që ajo që do duhet ishte edhe diskutimi kryesor, që është rritja e çmimeve, në Shqipëri shohim rritje të çmimeve shumë shpejt dhe ulja asnjëherë. Kemi në çdo krizë që ndodh rritje të çmimit të naftës në Shqipëri, po jo në vendet e tjera të rajonit, edhe pse ato ndoshta përmes Shqipërisë furnizohen, dhe kemi një lloj apatie ose paktën kështu konsiderohet nga qytetarët. Pse mendoni që ka ardhur kjo? Unë ndoqja edhe lajmet, po edhe të dyja protestat. Dhe kanë vesh këtë që kur ka protesta dalin në rrugë. Edhe dalin në rrugë për të parë, me thënë drejtën. Edhe këtë protestën e fundit e pash në rrugë, pavarësisht se bëra një reagim, thash, paska pas zjarri, sepse këtu zjarri është bërë normalitet. Këtu zjarri, bombat, molotovët, mbi godinat publike, jo partijake, po mbi godinat publike, është kthyer në një gjë, edhe kam përshtypjen mund të kthehet edhe në atraksion turistik në këtë qytet. Ndërkohë që mua më dhëm stabiliteti e paramental, e dyta shpirtëror, emocional, i qytetarëve të këtij qyteti. Pse duhet të kthehet një shqetësim i brendshëm partijak në shqetësim të gjithë shoqërisë? Kjo është e para. E dyta, ajo që mua më bëri përshtypje është që partia politike mendoj një përjashtim. Kam parasysh zonjën Tabaku, nuk e ka hapur gojën fare për çmimin e naftës në këtë vend. Dhe zonja Tabaku në të dyja dimensionet, që janë problemi i madh e para, tregu jo funksional, pra tregu i kapur, i përqendruar në kushtet e një karteli evident në këtë vend, dhe në krahun tjetër edhe taksimja apo tatimet që janë shumë mbi produktin e naftës. Ideologjikisht, unë do doja që nafta të taksohej edhe më shumë. Pse? Sepse ndotja që vjen nga dioksidi i karbonit është në nivele maksimale, jo vetëm në këtë qytet, po në të gjithë botën. Pardje lexova lajmin që niveli i dioksidit të karbonit në emetim është skandaloz në ajër. Është në nivelin më të lartë të tij. Pra po them, ideologjikisht mund të ishte kështu, ekonomikisht mund të kishte më pak taksa. Dhe ky është ekuilibri që duhet gjetur, po ama ne kemi një problem shumë të madh, që ne kemi çmimin neto të naftës, pra përjashtuar të gjitha taksat, lëngun vetëm, ne kemi çmimin më të lartë në rajon. E kemi pranë 1 euros kur Maqedonia është në 0,64 cent, të themi. Pra është 40% më lirë se sa ne. Pra çmimi i naftës neto, pa tatime e pa taksa. Keni dëgjuar njëri flasi për këtë? Po e dini pse një pjesë e kësaj partie nuk e hap gojën? Sepse evidente është nën presionin, nën lobimin e kompanive të hidrokarburëve në këtë vend. Dhe është po aq evidente që kur flasin për taksat, nuk kanë parasysh interesin, po kanë parasysh interesin publik, po kanë parasysh interesin e këtyre kompanive. Janë këto të interesuara për të mbajtur modelin e tregut që kanë, janë këto të interesuara për të mbajtur kartelin që kanë krijuar, janë këto të interesuara ta mbajnë tregun të përqendruar sepse fitojnë shumë edhe pa taksa. Mua kjo më dhëmë, që dela ti e flet për taksat në një kontekst të caktuar, thjesht vetëm si argument që ta japin grosistët e mëdhenj të naftës në këtë vend. A jeni zgjonjur sepse ka një video që qarkullon në 2013 që nga premtimet e juaj ishte pikërisht për çmimin e naftës. Të përgjigjem unë. Sot e kishit parashikuar? Qytetarët shikojnë këtë gjë. Edhe thonë, ja dola. Kush do ndryshoj? Këta që janë të kapur? Si majtas, si djathas? Që janë të kapur? Këta do ndryshojnë çmimin e naftës? Në kjo është gjë më elementare thjesht. Tani të vim tek ajo se është gjithmonë një, edhe këtu më lejo ta them, një budalla
që do ta hedhi atë videon në ujë. Edhe fillojnë rrathët. Pastaj, shikoni. Ai është maji i vitit 2013. Unë kam qenë në podiumin e mitingut për mbyllës të fushatës në Divjak. Në Divjak, në fshat, ku nuk ka Benca, nuk ka Maybach, nuk ka G-Klas, nuk ka Porsche, nuk ka Audi, se gjithë këta që i keni në rrjet sot që flasin, janë gjithë ta zotrusit e këtyre mjetëve. Lambos, Ferrarit që qarkullon këtu në blok e tjera mëra. E thonë, shiko që ke thonë e doni naftën pa akcizë. Jo, i kam thënë fshatarëve, që e kanë traktorin njëtë pune, ka traktor atje. Dhe numri i traktorëve e kalon numrin e makinave, veturave në Divjak. Dhe atyre njerëzve që traktorin e kanë njëtë pune. Dhe që naftën e kanë element përbërës punës tyre, ju kam thënë shprehimisht, a e doni naftën pa akcizë apo jo? Po, kanë thritur, nafta ka hynë tani në vitin e 7, nafta për bujqësin nuk jepet pa akcizë, po jepet pa lek. Për të ardhur në 2 pyetjet e fundit, sot nëse do të pyesja jo si një politikan, jo si një deputet i majorancës që po qeveris vendin në mandatin e 4, por si një qytetar, me gjithë rrugtimin nga 2013 në ditën e sotme, do ishit i lumtur për mënyrën e qeverisjes, i kënaqur apo i zhgënjur? Në perspektiva e një qytetari. As i lumtur, as i kënaqur, edhe as i zhgënjur. Pse? Shumë qartë. Po sepse po t'i vësh në balancë gjërat, natyrisht që kanë ndryshime të jashtëzakonshme nga 2013 e këtej. Mjafton t'ju marrë, domethënë paga minimale në 2013 ishte të paktën 2 herë më e vogël se sa ç'është sot. Rrogat në sektorin publik, pra rrogat e shërbimit publik, kështu me radhë kanë qenë, të themi, 1 herë më të vogla se sa sot, edhe më shumë. Rrogat e mësuesve, të mjekëve, të infermierëve, edukatorëve, zero fikse. Megjithatë, transformimi që ka pasur, një sekond. Qeverisja, klasa politike. Një sekond. Pra, në këtë aspekt, pra në aspektin e zhvillimit ekonomik. Me thënë, në 2013 ne nuk kishim deg turizmi, kishim në shkolla, deg turizmi, kishim vijë bregdetare, kishim disa hotele tek tuk, po deg turizmi, që sjell 5 miliardë euro në këtë vend të ardhura, nuk kishim. Sot kemi degën kryesore të ekonomisë shqiptare, për shkak edhe të rënies bujqësisë. Kemi turizmin. Pra, zhvillimi është tërësor, ama ka element brenda këtij zhvillimi që mua nuk më pëlqejnë. Si korrupsioni, për shembull. Mua nuk më pëlqejnë, po patjetër. Jo, unë duhet ta filloja nga produktiviteti. Mua më pëlqen të jem ideologjik. Mos jem apolitik. Edhe aideologjik. Nuk dua të jem teknik. Dua të jem politik, edhe dua të jem edhe ideologjik. Shikoni, produktiviteti në këtë vend vazhdon të jetë i ulët. Që do të thotë, apo mund ta përkthesh fare qartë, që orët e punës janë shumë të mëdha për të marrë atë produkt, atë cilësi dhe ato të ardhura që mund t'i merrni në një periudhë më të vogël kohore. Mundi dhe sakrifica e punëtorit në këtë vend është shumë e madhe se sa në kushtet e një produktiviteti të lartë. Që do të thotë që punëtorit në të vend shfrytëzon akoma më shumë. Në këtë aspekt, po patjetër, që produktiviteti është një element që mua më sjell në vëmendje faktin që ne nuk kemi bërë sa duhet në këtë aspekt. Korrupsioni, që thoni ju, po patjetër, ka një diferencë shumë të madhe, ama që ta themi siç është, dhe unë e kam thënë këtë gjë edhe në kuvend. Korrupsioni deri në 2013, jo vetëm që ishte prezent, po ishte i përgjakshëm. Ç'a ishte ai Gërdeci atje më ta? Po Gërdeci, megjithatë dosjet hetimore janë të jashtëzakonshme dhe largëta nga 2013 deri do të përgjigjem. Po për çfarë? Jo nga 2013, më këto 4 viteve të fundit. Po, që 2013, këto 4 viteve të fundit. Pra po të them që korrupsioni ishte i përgjakshëm. Për fat, edhe për shkak të sjelljes, edhe për shkak të reformës në drejtësi dhe funksionimit të institucioneve të drejtësisë, nuk e kemi korrupsionin e përgjakshëm sot. Pra me pasoja marrjen e jetës qytetarëve.
Vetëm në një akt korrupsioni, vetëm në një akt, u poqën gjallë 26 njerëz atje në Gërdec. Të vim tek momenti. Ka një gjë, mund të më tregoni dy çështje. Nuk po them se njëra është Gërdeci, më tregoni një të dytë që është hetuar nga 2005 deri në 2013. Se nuk kishte institucione drejtësie. Institucionet e drejtësisë ishin të kapura. Dhe ti nuk gjen sot një ministër, një zëvendësministër, apo një drejtor të përgjithshëm në atë periudhë që sot, falnesh, je shequr në buroja politike kujtdo për të përballur me drejtsinë. Ajo që ndodhi javës që shkojmë në parlament e tjera më radhë. Ishte përjashtim? Jo, nuk ishte mburoj nga hetimi. Ishte mburoj nga paraburgimi. Jo nga hetimi. Zonja është në hetim, prej vitesh, ta themi, dhe vazhdon të hetohet. Pas një lloj kufizimi, e hetojnë atje. Por, si edhe të tjerë që janë hetuar në këtë periudhë. Por çfarë duhet sillim vëmendje? Që në 2005-2013 s'kishte korrupsion? Jo, kishte korrupsion dhe kjo është diferenca. Kishte korrupsion, ishte i përgjakshëm dhe nuk hetoi. Të lutem, më mbaroa, dhe nuk hetoi. Sot po ka korrupsion. Ka korrupsion dhe është përgjegjësia e jona. Ka korrupsion, po hetohet, ndëshkohet dhe dënohet. Bëhet përgjegjësi politike, po mbahet edhe përgjegjësi penale deri në fund. Dhe kjo është një diferencë shumë e madhe. Si duhet vazhdoj, kështu duhet vazhdoj. Dhe kjo është gjëja që duhet eci përpara. Gjithë secili mban përgjegjësi për veprimet e veta. Përgjigjet politikisht, përgjigjet moralisht, përgjigjet edhe penalisht. Pyetja fundit, nëse do më lejosh, po ose jo. A mendoni që në 2030 hyjmë në Bashkimin Evropian? Unë them po. Faleminderit. Unë them po. Falenderoj edhe për bisedën, për gjithë, po themi, mënyrën e drejt për drejt, jo vetëm të qasjes në kësaj interviste, po edhe të gjithë problematikave që ke me qytetarët. Kështu i vjen fundi edhe kësaj interviste për t'ju lënë takim në intervistën e radhës.